Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të hënën në Prishtinë se është koha e fundit që të dokumentohen e njihen të gjitha krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë, si dhe dëmet që janë shkaktuar vendit gjatë asaj periudhe. Këto komente, Kryeministri Kurti i bëri gjatë takimit të parë të grupit punues për themelimin e Institutit për krimet e kryera gjatë luftës. Edhe sot, 22 vjet pas luftës, nuk kemi një shifër që do të mund të na tregonte se cili është dëmi ekonomik që lufta i ka shkaktuar vendit tonë. Po, kemi shifra të ndryshme në të cilat thirremi, por dëmi i shkaktuar është shumë më i madh. Thjesht nuk e kemi matur. E situata është edhe më keq në raport me dëmin emocional e psikologjik, të cilin nuk e kemi adresuar as pak si duhet për këto vite. Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se dokumentimi i krimeve ka rëndësi thelbësore për vënjen në vend të drejtësisë. Dokumentimi i krimeve të luftës ka ndihmuar në krijimin e kujtesës kolektive, në ndjekjen penale të autorëve të krimit, në identifikimin e viktimave për të kërkuar reparacione, në planifikim më të saktë e të drejtë të memorialeve, në rishikimin e teksteve shkollore dhe për më tepër ka kontribuar në krijimin e një kulture të re ku të drejtat e njerëzit respektohen. Një institut i ngjashëm në Kosovë ishte themeluar në vitin 2011, ndërsa u shua me vendim të qeverisë në vitin 2018 me idenë që detyrat e tij t'i kryente divizioni për drejtësi tranzicionale në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë. Zonja Haxhiu tha se për dallim nga instituti i kaluar që ishte themeluar me vendim, i riu do të themelohet përmes ligjit dhe do të ketë linjë të posaçme buxhetore që garanton jetëgjatësi dhe përmbushje të synimeve të këtij institucioni. Kemi qenë vazhdimisht në kontakt me qytetarë e organizata të ndryshme, të cilët disa në mënyrë vullnetare tash edhe nisë një vite kanë mbledhur dëshmi dhe fakte, kanë bërë hulumtime, botuar libra për të mos i lënë hares e të pa dokumentuara krimet e kryera në Kosovë. E për më tepër, për të përmbushur një obligim që institucionet tona deri tash nuk e kanë kryer. Në përpjekje të dokumentimit të rrjedhës historike deri te lufta në Kosovë si dhe të ngjarjeve të kohës së luftës, Instituti për Drejtësinë, të Vërtetën dhe Paqen publikoi të hënën raportin me titull Gjenocidi ndaj shqiptarëve të Kosovës dhe ndërhyrja ushtarake humanitare e NATO-s në vitin 1999. Muharre Mustafa nga ky institut tha se ka mungesë të thellë të dhënave për krimet e kryera nga forcat serbe në Kosovë në periudhën para dhe gjatë luftës, por ka edhe shumë të dhëna jo të sakta. Ky publikim argumenton faktin se gjenocidi ka filluar dhe është realizuar përmes shkatrimit ekonomik, rrezikimit sigurisë kolektive dhe individuale, personale, shkatrimit të trashëgimisë kulturore, sistemit arsimor, në gjuhën shqipe, kufizimit të lirisë, shkatrimit të sistemi shëndetësor që ka kulmuar me vrasje masive, masakra dhe shkaktim të dëmtimit të rënd trupor e mendor, përdhonime, plaskitje, shkatrim të pasurisë, spasrim etnik e tjerë. Zoti Mustafa tha se në këtë hulumtim përmes përshkrimit të rrjedhës së saktë ngjarjeve vërtetohet se ndërhyrja e NATO-s ka qenë e domosdoshme për të ndaluar gjenocidin në Kosovë. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s me mbi 10.000 të vrarë dhe mbi 5.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave u gjetë në vareza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe në përpjekje për të fshehur gjurmët e mizorive të tyre. Ndërka që edhe mëtej nuk dihet asgjë për fatin e 1.620 personave, shumica dërmuese të përkatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.